përdor të kesh ndonjë prej turistëve për të komunikuar me ty dhe për të folur ditën e sotme se si e shet të gjithën këtë pikërisht sot. Çfarë si e përshkruan ata nëse është e mundur sigurisht sepse situata ka krijuar shqetësim dhe disa prej tyre kanë preferuar që të largohen nga pjesa e zhurmës. Është rënd shumë. Faleminderit. Posman. Unë mundova nësida të kemë komunikime me turist, është situata u shpresë se ishte mjaft e rënd, por kërkojnë të vazhdojnë, pra të mos prononcojnë publikisht, kërkojnë dhe nga jo se çfarë pata si reagim të menjëhershëm ishte që është një situatë mjaft e rëndë e pakuptueshme, teksa ishte një shqiptar i Kosovës i cili rrinte në Gjermani dhe që ka zgjedhur prestigjë resortin për të qëndruar, por që situata është mjaft e vështirë për ta. E kuptoj. Mirë, do të vijojmë të qëndrojmë me pamjet në këtë transmetim të drejtë për drejtë në ditën e katërt. Sot madje kemi nisur transmetimin maraton pak më vonë për të respektuar diti edhe atë ditë pushimi që është për të gjithë, por që nga ana e shtetit, nga ana e IKMT-s, nuk është se po respektohet, po vijohet, punohet në zhurmën e fadromave në prestigjë resort, dhe kjo është pamja e trisht që ju shihni. Është pjesa e platformës për para kjo, për para prestigjë resort, nërko që janë prishur dy pishinat, por do të vijohet me ndërhyrjen e fadromave edhe ndoshta ditën e nesërme, duke marrë më tepër kohë pra kështu, se që ishte parashikuar se që nga dita e parë do të ndodhte, pra nga ato informacione që na erdhen që nga dita e parë ndërhyrjes IKMT-s. Zhurma ka pushtuar gjithë zonën, janë dy fadroma që punojnë, vjojnë shëmbjen e palishme në prestigjë resort, matrapikët, fadromat kanë shkallmuar pistën e këti resorti. Shohim zonjën Grida Duma, deputete e Partisë Demokratike që mbrin në prestigjë resort për të par nga afër, e gjithë opozita e ka cilësuar si një situatë të pa precedent, shqetësuse, i afrohet Osman Stafës, po, Osman po, të sho, jeni drejt për drejt, linja kalon për të po. Në fakt është zonja Duma, deputete e Partisë Demokratike, cila sa po kam rritur në prestigjë resort. Në fakt... Fakt është një qytetar i cili po bërë në ankesën e ti drejtuar zonjës Duma. Drejtuar pak mikrofonin, Osman. Që së bëllë gjithë dhe, i ka e rjeshat, i ka strafën, i ka plajti. E këtu komplet që rrethit. E shputru detë komplet. Që rrethit e vazhdo ndërë andë e pas. Êshtë dhe vetë mja media i bjenë kohë. Ka 8 vjetë i bjenë kohë. Osman, drejtuar pak mikrofonin në mjë. Do më vjetoj të rjetë. Është në vitin të ashtam. Në vitin të fityrës, për ku do vesh. Në vitin të fityrës. Në vesh, do gale një arë një rusem për të. Hale,